Atë mirëmëngjes të gjithëve, shumë faleminderit që keni ardhur. Unë jam Erti Poka dhe do jem moderatori ditës sotme. Jam pjesë e stafit Cybernetic. Sot jemi me debatin i cili zhvillohet mes shkollës mesme Themistok Tigër me një korç dhe shkollës mesme Harry Fools Tiranë. Shumë faleminderit për prezencën tuaj këtu sot dhe shumë faleminderit edhe dyshave për punën që kanë bërë deri më tani, që ju jeni kualifikuar deri në këtë fazë. Atëherë do prezantoj edhe jurin që do të gjykojë ditën e sotme. Kemi zonjën Urime Sena, e cila është nga organizata World Vision. Kemi zotin Vladimir Thano, gazetar në Radio Televizionin Shqiptar, dhe zonjën Diana Ceci, aktiviste shoqërisë civile. Shumë faleminderit që jeni këtu sot me ne. Atëherë do doja që gjithashtu të përshëndesja edhe personat cilët e bëjnë të mundur këtë organizim. Për debat, kampionati kombëtar i debatit zbatohet nga organizata Cybernetic me mbështetjen institucionale të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit dhe si dhe Ministrit të Shëndetit për Rinin dhe Fëmijët. Ky projekt program mundësohet nga Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqiprin, Agencia Kombëtare Rinis, Kongresi Rinor Kombëtar për mes Tirana European Youth Capital, tashmë si që dini, në bashkëpunim me Bashkin Tiranës dhe UNICEF për mes projektit që ndronë mundësuar nga Qeveria Italiane. Ndërkohë që për realizimin e këti projekti, janë pjesë edhe kompanit private One Telecommunications, Bukinis dhe Tipo. Atër do të fillojmë me përzjedhin e temave, cilat i dini që kanë qenë pjesë e paketës tuaj. Fillimisht toj shkollën Themistok Tigër me një që të bëj përzjedhjen e temës, dhe më pas dhejët shkolla Harry Fools si do bëj përzjedhjen e temës. Okej. Okay. Nacionalizmi është një fort shtytse për zhvillim. Okay. Atër po e lëtë sërisht. Nacionalizmi është një fort shtytse për zhvillim. Ndërkohë që tani do të luajmë për temën pro dhe kundër. I bëhet përzgjedhja. Kundër. Pra, shkolla e mesme Harry Fools është kundër, ndërsa shkolla e mesme Themistok Tigër me një është pro temës. Po, e hapim dhe tjetërën për transparencë. Pra, shkolla e mesme Harry Fools është pro, ndërsa shkolla e mesme Harry Fools është kundër. Për temën, nacionalizmi është një forcë shtytëse për zhvillim. Kemi 10 minuta kohë përgatitore, takohemi pas 10 minutash. 10 minuta. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar sheku më parë. Sot, çdo epokë mërin tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per Pistola! Super gol! Gli gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë.
Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per questo volo! Super gol! Gli gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per questo volo! Super gol! Gli gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë.
Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Nacionalizmi është një forcë shtytëse për zhvillim. Tashmë siç e dini, keni një minutë kohë. Për shkaqe teknike do ju lutem që të përdornim mikrofonat edhe për faktin se nuk dëgjohemi këtu në sallë, por për faktin se ne jemi live stream në këto momente, që edhe të tjerët mund ta dëgjojnë. Kështu që nga ky moment e tutje, ekipi pro, pra Themistoklik Gërmenji ka të drejtën e fjalës, pastaj me argumentin kundërshtues të Harry Fulcit dhe kështu me radhë. Shumë suksese. Përshëndetje gjithve, jam Stila Gabeta nga gjimnazit Themistoklik Gërmenji dhe ne jemi pro temës se nacionalizmi është një forcë shtytëse për zhvillim. Për faktin se nacionalistët përkushtohen shumë për të zhvilluar vendin e tyre dhe kjo vjen dhe si pasoj sepse ata janë fanatik, e duan shumë kulturën dhe kombin e tyre dhe duke u përkushtuar ka shumë ata pa dyshim që do të arrijnë zhvillimin që ata synojnë në vend dhe këtë metodë pune ata gjithashtu e transmetojnë edhe tek brezat e ardhshëm. Duke i bërë ata që të rriten me frymën e atë dhe dashurisë dhe që të duan kombin dhe dhe të përkushtojnë për ta zhvilluar ata. Faleminderit. Në bazë të interesave të tyre personale ose kombëtare në kurrizë të vendeve të tjera. Dua të përmend shumë thjesht nazizmin, një forcë e thekur, siç e thatë dhe ju, një forcë tërësisht e përkushtuar për zhvillimin e vendit të saj. Por në çfarë kurrizi? Në shkatrimin e një Europe të tërë. Dhe gjithë zhvillimet e mira që kanë ndodhur në shekullin e 20 dhe 21 kanë ndodhur për arsye të postnacionalizmit. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, Seni Senën nga Themistoklik Gërmenji. Atëherë e kthehemi te koha e Adolf Hitlerit, te koha e Gjermanisë naziste dhe koha e pushtuesve. Çfarë ka qenë nacionalizmi i skajshëm dhe koncepti nacionalizmi i skajshëm i Hitlerit nënkuptonte një bashkëpunim për te kufive në aspektin historik, në aspektin e kulturës, në aspektin ekonomik dhe në ndërthurjen midis popujve. Ku do të ndërthurin gjithçka? Do të ndërthurin kulturën mes tyre, gjithashtu ata do të ndërthurin dhe atë historinë që kanë trashëguar secili prej tyre. Do të kemi një ndërthurje ekonomike, do të kemi një gjithpërfshirje, çka bën të mundur që të ketë një zhvillim për një popull, siç ka qenë edhe Gjermania e asaj kohe. Për te kufive, pra nacionalizmi i skajshëm është pozitiv në atë çka çon në zhvillimin e popujve. Përshëndetje, unë jam Matias Mirdita nga shkolla Harry Fulc dhe ne jemi në mërtemën kundra që nacionalizmi është një forcë zhvilluese. Atëherë do doja të referohesh asaj që tha para Folci, duke thënë që vërtet mendoni se ajo që bëri Hitleri dhe ideologjia e Hitlerit ishte e saktë. Më pas do doja të kaloja tek përkufizimin në vetvete që thot World Dictionary për nacionalizmin, i cili e përmend atë si një patriotizëm të theksuar dhe të tejkaluar. Atëherë për kufizimin i saktë i patriotizmit është pikërisht këtë dashuri për popullin dhe dashuria për zhvillimin e vet popullit ton, po jo në dëm të tjerëve dhe jo në dëm të kurrizit të një populli tjetër, ashtu siç përmend edhe ju Hitlerin, i cili shfrytëzonte resurset e ndryshme që kishin vendet e tjera për të zhvilluar vendin e tij që ishte Gjermania, të cilën ndonte ta quante si një vend suprem ose një racë supreme ndaj të tjerëve. Faleminderit. Përshëndetje, jam Virginia Bazdelli nga gjimnazit Themistoklik Gërmenji. Nacionalizmi është një forcë shtytëse për zhvillim, pasi përmes nacionalizmit ruhet kultura, traditat dhe bashkëpunimi brenda vendit. Përmes nacionalizmit njerëzit bëhen më bashkëpunues, më social me njëri tjetrin dhe kështu duke çuar në një zhvillim të madh të vendit. Përmes nacionalizmit individët janë më komunikues, më bashkëpunues. Nacionalizmi bën që të ruhet kultura, traditat dhe e vendit dhe që të mos e humbasin, duke e trashëguar kështu edhe tek pasardhësit ndjenjë nacionaliste.
Kështu mund të përmendim greqinë, e cila ruante ende gjuhën antike dhe madje ajo mësohet edhe në shkolla si një gjuhë dhe si një lëndë më vete. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Darti Lila dhe që në fillim dua t'ju kundërshtoj pak se pari nacionalizmi jo vetëm që shkatron shtetet e tjera, por edhe vetë shtetin që është nacionalist. Për këtë mund t'ju jap rastin e Bavarisë që ndihet si kanton shumë superior se të tjerat në Gjermani. Pastaj sa për Greqinë dua t'ju përmend çështjen Çame që ata me ruajtjen e gjuhës po shkatrojnë gjuhën shqiptare në ato vise dhe sa për dini edhe unë jam Çam. Gjithashtu dua që të përmend Ballkanin e Hapur, që është një nismë që ka ndërmarrë Ballkani për unifikim edhe për shumë policy të tjera ose shumë politika të tjera të cilat e zhvillojnë atë. Këto reforma janë duke çuar Ballkanin përpara, por mund t'i kujtoni se kush po e ndalon këtë? Nacionalizmi. Ka shumë probleme nacionaliste në Ballkan të cilat po ndalojnë zhvillimin e Ballkanit, sidomos integrimin në BE. Tani Nëse nacionalizmi vazhdon të rritet, mendoni se kjo do ta çojë përpara Ballkanin? Faleminderit. Përshëndetje, Angel Osman nga shkolla Themistokle Gërmeni Korç. Atëherë, nacionalizmi është një forcë shumë e rëndësishme, e cila i shtyn të rinj veçanërisht që të jenë më të predispozuar që të marrin pjesë në politika të ndryshme sociale dhe jo vetëm, por të përfshihen edhe në fusha të ndryshme të jetës, duke bërë që kontributi i tyre në shoqëri të rritet. Pasi duhet përmendur që të rinjt përbëjnë një forcë kryesore aktive dhe një rini aktive me ndjenjë nacionalizmi ecën përpara për zhvillim dhe reformim. Atëherë, përshëndetje, mua më quajnë Artemis Skrongo, jemi kundër temës së nacionalizmit. Duhet të pyesja Angelin. A është kështu në të gjithë vendet siç po përmendni ju? Kemi Korenë e Veriut dhe Korenë e Jugut. Sot për sot Korea e Veriut për shkak të patriotizmit të thellë mund ta quajmë në një nacionalizëm skandaloz, madje komunizëm. Të rinjt nuk lejohet të dalin jashtë vendit, nuk duhet të kenë asnjë marrëdhënie me vendet jashtë, nuk mund të hysh në Korenë e Veriut apo të dalësh nga ai vend pa e marrë vesh shtetet e larta. Po ashtu kemi edhe tek për shkak të këtij nacionalizmi kaq të, mund të themi kaq shumë agresiv, Korea e Jugut sot ka ligjin që të kenë 2 vite meshkujt me detyrim të kenë 2 vite ushtri, duan apo nuk duan ata. Dhe momentin që ata nuk e bëjnë këtë ushtri, ata sot për sot dënohen publikisht nga vetë vendi për shkak të patriotizmit. Duhet të bëjmë ndarjen e patriotizmit dhe të nacionalizmit. Patriotizmi është ato që po bën Korea e Jugut për të mbrojtur vendin e tyre, ndërsa nacionalizmi është ajo që po bën Korea e Veriut kundrejt këtij vendi. Nacionalizmi është një forcë shtytëse për zhvillim, pasi nacionalizmi nuk është përjashtues. Nacionalizmi në nocionin e tij është një teori e cila siguron përfshirjen e masës shoqërore. Rritja dhe ushqyera e kësaj ideologjie nxit angazhimin e të gjithë popullit pa përçarje dhe dallime midis tyre. Në këtë mënyrë, teoria e nacionalizmit nuk bëhet përjashtuese, por përkundrazi bëhet gjithëpërfshirëse. Rrënjët e nacionalizmit i kanë zanafill në vende si Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Britania e Madhe. Dhe sipas të çdo njeri është i prirur të kontribuojë si pjesë e të tërës pavarësisht potencialit apo aftësive të tij dhe sa të plotësuara janë këto aftësi. Përshëndetje, unë jam Klevi Paloka dhe unë jam shumë kundra idesë nacionalizmit, po për një moment letë temi se jam pratur që të ti. Letë marim rastin e Kinës në vitin 1918 pas luftës parë botërore që gjithë e dim që ishte një ndër periudhat më dërmueset e Europës, ku çdo shtet i, që mund të them që ishte një ndër shtetet më të zhvilluar të Europës ishte i dërmuar, ku çdo gjë u kthye në periudhën e mesjetës. Çdo gjë u bë për shkak të nacionalizmit të popullit kinez për të kthyer vetë fuqinë vetëm në Kinë. Le ta kalojmë sepse kjo ka ndodhur pothuajse ka ndodhur një shekull më parë. Le të flasim për marrëveshjen e Kinës disa muaj më parë me Rusinë për paktin e dritave në rastin e fillimit të luftës. Çdo gjë Kina ka treguar se gjithmonë është nacionaliste. Por ku ka mbetur Kina sot? Një shtet komunist me një diktator mbi 20 vite. Dhe vetë historia e Kinës na ka treguar që historia nuk ndryshon. Por thjesht jemi ne që duhet mundohemi që ta mbështjellim nacionalizmin dhe ta flakim tutje për të shkuar më para dhe për të sill bashkimin e vendeve dhe një ekonomi më të pasur për gjithë ne. Faleminderit. Përshëndetje përsëri. Atëherë, a nuk është patriotizmi një nëndege nacionalizmit? Pra, patriotizmi zhvillohet në pranisë nacionalizmit. Në këtë rast ne mund të marrim Kosovën dhe Shqipërinë.
dy shtete, të dyja bashkëpunëtore me njëra tjetrën, bashkëpunëtore në kulturë, bashkëpunëtore në ekonomi, bashkëpunëtore në të gjitha fushat e shoqërisë. Po çfarë kanë bërë këto? Këto reforma që janë bërë nëpërmjet nacionalizmit të skajshëm, të iniciuar nga nacionalizmi. Kemi rastin më të freskët, kemi hapur kufit, po kjo vjen vetëm nëpërmjet bashkëpunimit midis popujve. Kjo vjen vetëm nëpërmjet ndërthurjes së kulturave midis popujve. Kemi rastin e Kinës dhe Rusisë. Kjo vjen vetëm nga që popujt midis tyre kanë një përputhje. Kjo vjen vetëm sepse popujt kanë nevojë për njëri tjetrin, kanë për nevojë për mbështetjen e njëri tjetrit. Dhe kjo bën atë që ne duhet ta mbështesim nacionalizmin si një frymë bashkëpunimi në të gjitha fushat e jetës. Përshëndetje, unë jam Edmas Juriqi nga shkolla Harry Fultz dhe sot mbretimën jam shumë kundër nacionalizmit. Fillimisht dëgjova shpeshherë që thonë nacionalizmi është një forcë bashkëpunuese. Atëherë duhet të kaloj pak në parimin e demokracisë që rrjedh nga Greqishtja dhe është poli dhe që në fillimet e saj ka qenë demokracia është një ide bashkëpunimi dhe jo nacionalizmi. Nacionalizmi siç thatë ruan kulturat dhe çon në angazhim, po i vetmi angazhim që kam parun ka qenë në krimin e luftave botërore, siç thotë para botërore, me gjenocidin që u bër Jews, po, më fal, hebrejve nga Hitleri, me atë që u bë me Serbisë dhe Kosovës, ishte një genocid, me luftën e dytë botërore, por edhe me skllavërimin që është bërë në vende si në Afrikë dhe në vende aziatike, Indi e tjerë. Cilat janë pozitivet e këtij nacionalizmi që më shumë ka çuar në vdekje njerëzish, që ka çuar në skllavërim, që ka çuar në torturë dhe ka çuar në çdo gjë përveç asaj që është pozitive? Përshëndetje, jam Fiona Atanasica nga gjimnazi i Themistokli Gërmeni. Atëre, përsa i përket nacionalizmi është një forë shtytëse për zhvillim, po është, pasi nacionalizmi bën të mundur ruajtjen e sigurisë. Nacionalizmi si ideologji i vendos të tërë pjestarët e një komuniteti në një shtres të barabartë, pra nuk një dalime midis tyre. Dhe duke bërë këta, a i një të gjithë si vlejzër, do me thënë pjestarët e këti komuniteti e konsiderojë njëri tjetërin si vlejzër. Duke ruajtur këtë siguri, bëhet e mundur edhe zhvillimi. Gjithashtu edhe raste që u përmendën më sipër, pavarësisht se mund të kenë qenë të dëmshme, ato përsëri sollën një zhvillim shumë të madh për shtetin që e ruante nacionalizmin. Gjithashtu, përmes nacionalizmit, pjesëtarët do të bëjnë shitblerje midis vendit të tyre dhe do ta zhvillojnë edhe nga ana ekonomike vendin e tyre përmes këtij nacionalizmi. Përshëndetje, unë jam Edvin Molla, përfaqësoj shkollën Harry Fultz. Në së pari do të replikoja direkt aspektin e shtrezimit dhe që tha gjithë janë barabarë. Kjo nuk mund të jetë më larg së vërtetës. Në Kinë është nga vendet ideale ku kemi komunizëm të gjallë. Po thuaj gjithashtu edhe në Shqipërinë e shkuar. Ju mendon me vërtetë që kishte një shoqëri të drejtë, po këtu kemi persona që kanë lidhur në atë kohë dhe mund t'ju thonë juve janë dëshmitar dorës parë që atëra klasa politike ka qenë shtresa më e pasur dhe ka qenë shtresa më me fuqi politike dhe jo vetëm në këtë aspekt. Që nuk ka kjo nuk ekziston, është dohet ju replikoj direkt. Gjithashtu dhe zonjësh që nuk u prezantuan përpara, nacionalizmi vetvetiu është segreguës. Siç tha dhe shoqja ime përpara, doja ta përforcoja me rastin e hebrejve apo edhe me komunitetin egjiptian në Gjermaninë naziste, është në natyrë segreguës sepse ju vetë thatë që ju përpiqeni që të mbroni një gjuhë, një komunitet, një kulturë, por kjo vetvetë ju do jetë mohues kundrejt globalizimit, kundrejt zhvillimit ekonomik dhe kundrejt çdo zhvillimi në aspekt tjetër. E së fundi doja ta ktheja prapë në Shqipëri, ku ne kemi vuajtur për më shumë se 40 vite nga një komunizëm shumë segreguës. Nacionalizmi është një forcë shtytëse për zhvillim, pasi nëpërmjet tij ne formojmë një shoqëri më altruiste. Në qoftë i referohemi George Orwell në përkufizimin që ai jep, qoftë për termin patriotizëm, qoftë edhe për termin nacionalizëm. Patriotizmi është ndjenja e atë dashurisë, ndërsa nacionalizmi është po e njëjta ndjenjë, por me një këmbgulje akoma dhe më të madhe. Atëherë, cilit vend i ka ardhur keq nga kjo këmbgulje? I ka ardhur një keqje e madhe nga këmbgulja. Asnjë vend, ja nuk u formuam ne nëpërmjet çetave partizane. A nuk umblodhen këto çeta partizane në përmjet ndjenjës e patriotizmit, apo vendosën që me qënë se më të cënua mua një kasole atje gjykundi dhe unë duhet të ngrihem të luftoj? Kjo nuk është e vërtetë. Ata u ngritën nga ndjenja nacionaliste dhe këtë bën nacionalizmi. Ato grupet e vogla i bashkon dhe i bën një familje e madhe. Dhe kur themi për një familje, flasim për vëllezër, flasim për motra, flasim për ata që i konsiderojmë si mama, si ata që i konsiderojmë për baba dhe të gjithë këta ne i mbrojmë me çdo kemi mundësi. Prandaj,
nacionalizmi ndihmon në formimin e një shoqërie sakrifikuese. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Drini Beçi dhe faktikisht para se të filloj argumentin tim do thosha që fjalimi i fundit më duk si një fjalim i ardhur drejt për drejt nga Serbia duke folur për vëllezërit tanë në Kosovë. Duke folur se si ata janë vëllezërit e tyre, asnjëherë nuk i kanë vrarë dhe vetëm janë të shtyrë prej ndjenjave të patriotizmit që është në të vërtetë një nacionalizëm shumë i rrezikshëm. A do të ishte drejt që ne të flasim për nacionalizmin si një forcë shtytëse për zhvillim, kur sot jemi dëshmitar të gjallë të një lufte aktive në zemër të Evropës, në zemrën dhe djepin e demokracisë, ku 6 milion banor janë detyruar të largohen prej ndjenjave nacionaliste dhe parimeve diktatoreske të një vrastari si Putini. Ukraina vetëm 4 muaj më parë ishte një shtet që po lulzonte, po zhvillohej dita ditës. E ky zhvillim u ndalua tërësisht vetëm prej nacionalizmit. Do të ishte hipokrizi të flisim për anën pozitive të nacionalizmit sot, kur ne jemi dëshmitar se ky i fundit po shkakton qindra e mijëra të vdekur edhe sot. Faleminderit. Shumë faleminderit për debatin e parë. Tani do të ftoj shkollën Harry Full që të bëjë përzgjedhjen e temës së dytë. Me mikrofonin tutem, me mikrofonin afër. E bëjmë edhe temën publike. Ndjekja e arsimit publik është forma më e mirë e edukimit. Okej, okay, mundem? Okej, okay, atëherë, edhe një herë ju lutem, ndjekja e arsimit publik është forma më e mirë e edukimit. Okej, okay, atëherë, ftoj... Jo, atëherë ftoj shkollën Themistoklik Gërmenji që të bëjë zgjedhjen e qëndrimit. Qëndrimi kundër, pra shkolla... Shkolla Themistoklik Gërmenji, ju lutem pak qetësi. Shkolla Themistoklik Gërmenji mban qëndrimin kundër, ndërsa shkolla Harry Fultz mban qëndrimin pro. A mund të prezantojmë pak, ju lutem pak qetësi. A mund të prezentohemi pak me liderat? Okej, okay, po lideri? Okej. Okay. Atëherë kemi kohë. Po? Dhe ju lutem të mbani mikrofonat shumë afër që të mund të dëgjohemi edhe tek mainstreami që jemi live. Dhe në këtë kohë në momentin që fjala juaj ka mbaruar, ju lutem fikeni mikrofonin në mënyrë që të mos kemi probleme. Okej, okay, atër kemi 7 minuta kohë përgatitore, kështu që koha fillon tani. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitjet e parë tan kanë krijuar sheku më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uani. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per questo volo! Super gol! Il gran gol!
Festo dhe timene, 9 vjet Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Me veprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shefi më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scagati per Mistura! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 9 vjet Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Me veprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shefi më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scagati per Mistura! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 9 vjet Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim.
Në kryeveprat antike, rrëfeje mrekullitë të parë tanë kanë krijuar shefi më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj... Edhe njëherë temën. Tema ishte... Ndjekja e arsimit publik është forma më e mirë e edukimit. Kemi shkollën Harry Fultz Pro, e cila edhe do të filloj e para, dhe gjimnazin Themistoklik Gërmenji kundër. Si që dini, lideri ka 2 minuta kohë nga 4 ndërhyrje, kështu që juftoj të filloni. Faleminderit. Përshëndetje përsëri. Unë jam Edvin Molla dhe do mbroj tezën pro për sa i përket arsimit publik të së qenit rruga më e mirë për të shkolluar. Tani së pari, duhet përmend që në strategjinë e çdo shteti, ideali do ishte që arsimi publik ishte le të themi prioritet për këdo, sepse në fund të fundit arsimi publik ofron një standard të thjeshtë dhe uniform kudo, pra në çdo qytet të një shteti. Dhe së dyti, ke gjithë përfshirje, pra nuk ka segregim në bazë të le të themi sasisë monetare, nuk ka segregim në bazë të ngjyrës lëkurës në shtete ndryshme, ne dimë që është dhe problem. Kjo na çon drejt në faktin që arsimi publik do ishte le të themi prioritet, pra në çdo strategji shoqërore të çdo shteti. Së dyti, duhet të përmendim që shkollat private së pari janë biznes. Pra krijohet si biznes, regjistrohet në shtet dhe pastaj edukimi është vjen së dyti, sepse në fund të fundit nëse nuk ka mjaftueshëm fonde, çdo shkollë private thjesht do shkatërroj ekonomikisht. Kështu që kjo thjesht të jep një, le të themi, të jep një dritare në këtë perspektivën që a është arsimi primar, a është arsimi le të themi prioriteti primar i shkollave private apo është në fillim le të themi burimi i të ardhurave. Dhe kjo thjesht suporton atë çka thash më parë që arsimi publik, duke qenë se nuk ka këtë prioritet së pari sepse ka incentiv arsimimin dhe një standard uniform përgjatë, domethënë kudo brenda një shteti, kjo thjesht çon në faktin që arsimimi, nëse është prioriteti i parë i një instituti kërkimor apo edukim, se nuk po flasim vetëm për gjimnaze, është mënyra perfekte për të edukuar një shoqëri në mënyrë sa më të barabartë. Faleminderit. Unë mendoj që ndjekja e arsimit privat është forma më e mirë e edukimit. Kjo sepse në shkollat të cilat janë jo publike, infrastruktura me të cilën ata punojnë është më e mirë. Ka sallë të posaçme, qoftë për sporte të ndryshme, qoftë për arte, apo edhe mësuesit janë më të kualifikuar nga ata që ndodhen në për shkollat publike. Për shembull, ju jeni vetë nga një shkollë private dhe nëse krahasojmë shkollën tuaj me shkollën tonë, duket qartë edhe diferenca. Unë nuk dua ta ul as pak shkollën time, por ama ka mungesa të theksuara dhe duke qenë se është një shkollë publike, kështu janë pothuajse të gjitha, sidomos edhe në vendin tonë, kanë mungesë të theksuar. Për shembull, nëse e marrim tek mësuesit, në shkollat të ndryshme në Shqipëri, mësues që nuk janë për atë profil, për atë lëndë, japin mësim në lëndë të tjera. Për shembull, një mësues gjeografie jep art pamor, ndërsa në shkollat jo publike kjo nuk ndodh, sepse mësuesit madje vijnë edhe nga jashtë. Ndërsa në shkollat publike kjo nuk është e mundur. Gjithashtu, jep mundësi për studime jashtë shtetit. Diplomat që jepen nga këto shkolla jo publike kanë aftësinë që të njihen edhe jashtë vendit, duke u siguruar këtyre studentëve automatikisht vende pune. Ndoshta nuk mund ta gjejnë që muajin e parë, por ama e ka një diplomë që u njihet. Gjë të cilën studentët që mbarojnë nga shkollat publike e kanë më shumë probleme për ta arritur. Po ashtu edhe kurrikula është më e zhvilluar dhe është në përputhje me të gjitha strukturat që ndodhen ndërkombëtarisht. Pra, qoftë ato të Bashkimit Evropian, qoftë edhe ato që bëhen universitetet e tjera më të mira. Mund të përmendim rastin e Universitetit të Oxfordit, ose edhe të Universitetit të Harvardit. A nuk janë dy prej universiteteve më të mira? Sigurisht që janë dhe të gjithë kemi një ëndër për të shkuar atje, ndoshta jo të gjithë e realizojnë, por ama është një ëndër që mbetet. A nuk janë ato të cilat prodhojnë studentët më të mirë sot e kësaj dite? Dhe nëse thua që hej, përshëndetje, un jam i diplomuar. Faleminderit. Së pari, Oxfordi është universitet publik dhe nëse shohim rankimet, ndër 10 universitet më të mira në botë, gjysma e tyre janë publike. Këtu kemi Berkeley, UCLA, Oxfordi dhe Cambridge, dhe gjithashtu disa të tjera në Singapore dhe në Azi. Së pari, universitetet publike, ju më duket se në pjesën e parë të argumentit u fokusuat shumë në Shqipëri, për sa përmendët domethënë infrastrukturën.
Dhe patjetër që kjo është e vërtetë, por ky nuk është, le të themi, ky nuk është argument për të thënë që arsimi privat është më i mirë se arsimi publik, sepse në fund të fundit çfarë problemi ka një shtet në, le të themi, në aktualitet, nuk është konkluzion për të thënë që, pra nuk është konkluzion final që ti nuk duhet të shkosh në këtë shkollë sepse kjo është më keq sepse sesa një publike. E së fundi, në fakt asnjë shkollë private nuk ka dalë ndonjëherë në historinë e arsimit shqiptar në vend të parë. Kush është shkolla publike numër 1 tani? Qemal Stafa apo jo? Qemal Stafa edhe në çdo rankim, pra vit pas viti kemi patur vetëm shkolla publike. Kjo shërben jo si, jo vetëm si incentiv, pra që edhe më shumë nxënës të frekuentojnë këtë shkollë dhe më shumë nxënës që janë dhe më të prirur akademikisht, po dhe në aspektet e tjera, por është dhe fokus për vetë qeverina, po dhe për vetë organizatet huaja, dhe këtë duhet ta themi dhe ne. Pra, shkollat private me të vërtet kanë, le të themi, një fond monetar pak më të madh, por kjo nuk i pengon shkollat publike që të marrin ndihmë nga jashtë, si jo thot. Kjo është e vërtet. Së dyti, doja të përmendja dhe Këshillin Studentor. Këshilli Studentor e ka jo vetëm si rregull, po të gjithë pjesëtarët e këshillit vinë nga shkolla publike. Së dyti, nxënësit ekselent që njihen nga Ministria e Arsimit njihen vetëm nga shkollat publike, sidomos ato që marrin fondet e ekselencës për të edukuar dhe jashtë. Dhe gjithashtu, pikë shumë e rëndësishme, në Europë, sidomos në vendet Beneluxit dhe në Skandinavi, nuk kemi asnjë gjimnaz privat. Pse është kjo? Sepse së pari, qeveria ka gjetur një mënyrë se si të incentivojë arsimin publik. Duke qenë se shkollat me jo publike renditen, shkollat publike renditen të parat në renditje që bën Ministria e Arsimit, do të thotë që shkollat jo publike janë out fare, domethënë nuk hyjnë fare në listat apo nuk kanë nxënës ekselent atje, nuk kanë nxënës me arritje të mëdha akademike. Kjo nuk e përjashton, pavarësisht nga renditja, ndoshta mund të jetë një politikë arsimore e gabuar kjo. Ose nuk vlerësohet siç duhet performanca e shkollave jo publike, duke qenë se konsiderohen në shumicën e rasteve si nxënës që e marrin notën e tyre të lartë me anë të pagesës. Këtë e kemi të gjithë si opinion, edhe nuk ka mundësi që të kundërshtohet. Dhe tani, unë them se shkollat jo publike janë më të mira sepse nuk na cënohet ndjekja e lëndëve që kanë të bëjnë me artin. Në shkollat publike cënohet kjo e drejtë që mund të ketë çdo individ. Çdo nxënës, për shembull, nuk mund ta zhvilloj siç duhet një orë fizkulture, nuk mund ta zhvilloj siç duhet një orë arti, sepse shihen si lëndë sporadike, ndërsa shkollat jo publike e kanë aftësinë që ta japin këtë të drejtë. Pra, jo vetëm që e japin, por ama edhe e zhvillojnë në mënyrën e duhur, duke çuar në zhvillimin e talenteve të reja. Për shembull, një nxënës që është në një shkollë publike, nuk arrin që ta marrë bazën siç i duhet në shkollë, sepse nuk i jepet kjo mundësi. Në një shkollë private ai merr jo vetëm bazën, por ama edhe zhvillohet akoma dhe më tepër, ndërkohë që në shkollë publike duhet të shkojë në kurs vetëm për të marrë bazën dhe më vonë duhet të ndjekë kurset e tjera më të specializuara për të arritur dhe për të bërë atë që ai dëshiron që të bëjë. Prandaj, unë jepen edhe bursa, qoftë për nxënësit në kategori të ndryshme sociale në shkollat jo publike, qoftë edhe për arritje akademike, gjë e cila është një nxitje shumë e madhe. Në qoftë se je vërtet një nxënës që je i shkëlqyer, por ama nuk ke mundësi ekonomike, atëherë ti përfiton bursë. E njëjta gjë ndodhet edhe për arritjet e tjera akademike. Faleminderit. Rekom shumë faleminderit për replikën dhe argumentin. Tani së pari do doja të shtoja argumentin para prirës me një shkollë publike në Shqipëri, që gjithë e njohim, është Universiteti Bujqësor i Tiranës, i cili është i fundit që është më i akredituar, i le të themi, pra diploma njihet dhe ndërkombëtarisht. Për të replikuar aspektin e artit dhe sporteve, doja t'ju thoja që jo vetëm në SBA, por edhe në Europë dhe në Azi gjithashtu, por do fokusojmë në SBA, në ligën NCAA, pra është liga kryesore e sportit për nivelin e kolegjeve. Nuk ka qenë asnjëherë në historinë e këtij sporti një shkollë private me dominim, le të themi, absolut. Çdo talent që sot mund të shohësh në NBA apo në sportet më të famshëm në SBA vjen nga shkolla publike, edhe ajo që më vjen ndërmend e para është UCLA edhe Berkeley, që janë në Kaliforni të dyja. Duke u zhvendosur nga kjo tek aspekti aspekti administrues që thatë më parë, që përmendët që shkollat publike jo vetëm që s'kan infrastrukturën, por gjithashtu mund të ketë dhe një përkisim të administrimit ose le të themi diferencë administrimi me shkollat publike dhe private. A nuk është kjo thjesht një incentiv
Pra që ne duhet të bëjmë më shumë presion, duhet për shembull reforma që ne po bëjmë tani në drejtësi duhet të jetë e njëjta reformë që do bëhet dhe në arsim. Por Shqipëria u fokusohet te Shqipëria më së pas. Shqipëria është akoma një vend zhvillim. Normalisht që ne nuk i kemi të zaurur të gjitha aspektet, që nga politika te drejtësia te gjyqësori dhe tek arsimi. Patjetër është një pikë shumë e rëndësishme, por nuk mund të prisni që të gjitha këto të jenë le të them të zaurura që tani me 30 vjet demokraci. Prandaj dhe un po ju marr dhe shumboj nga nga shtetet e tjera. Okej. Okay. Gjithashtu, okay. Do vija prap dhe tek pjesa e OECD-s dhe statistika që dalin nga PISA, që është e themi një, jo vetëm një ranking, por edhe një studim që bëhet e themi në mënyrë uniforme dhe standarde në botë, dhe ne në këtë ranking shohim që studentët që dalin, le të themi, më adapt ose më mirë në të gjitha. Sami Frashëri në veprën e tij thotë që janë dy baza kryesore të zhvillimit të një shteti. E para është besimi dhe e dyta është arsimimi. Nga plot eksperjenca që un kam patur me mësuesit, një shprehje më ka pëlqyer shumë dhe kanë thënë që arsimi tani po i vën bombën, sidomos arsimit publik. Kjo për shkak të reformave që ndërmerren nga ana e ministrisë. Dhe kjo është më së vërteti. Të gjitha reformat që kanë prekur arsimin publik janë të tilla që kanë ndikuar qoftë në zhvillimin, që kanë ndikuar në zhvillimin jo vetëm të infrastrukturës, por edhe në zhvillimin nga ana përgatitore dhe nga ana akademike e nxënësve. Në infrastruktura e thashë edhe më përpara lë shumë për të dëshiruar. Qoftë edhe zhvillimi që kanë këta nxënës nga ana akademike, ata nuk arrin të marrin dije që atyre u nevojiten me patjetër. Marrin vetëm disa dhe më së shumti pjesa më e madhe mbetet akoma e pazhvilluar, gjë në të cilën në arsimin jo publik nuk bëhet. Kjo sepse jo vetëm mësuesit janë më të kualifikuar, por ata vijnë edhe nga jashtë. Atyre u jepet mundësia dhe të zhvillojnë edhe gjuhë të tjera tuaja. Mund të zhvillojnë anglishtën në një nivel që ne në shkollat publike nuk arrim që ta bëjmë, mund të zhvillojnë gjuhë të tjera si frëngjishtja, mund të zhvillojnë italishtën dhe ta bëjnë me orare të caktuara, me orare më të zgjatura ndoshta për ta përmirësuar akoma dhe më mirë. Gjë e cila ndihmon jo vetëm në përgatitjen akademike të tyre, por edhe në përgatitjen e tyre për jetën, duke formuar individ që janë më poliglot nga të tjerët. Gjithashtu, këto lloj shkollash kurikulat e tyre i kanë më të përparuara. Në klasë të 6 për shembull, para disa vitesh u aplikua sistemi ndërkombëtar, le të themi, për bazën e matematikës, për lëndën e matematikës. Dhe në lëndën e matematikës erdhi për herë të parë një kurrikul e re, e cila shkollat publike i gjeti komplet të papërgatitura. Kjo sepse ata nuk kishin mundësi që të hulumtonin. Baza e re në shkollat që u hodh atëherë ishte përgatitja e nxënësve duke bërë hulumtimet e tyre shkencore. Pra ti bënin ata vetë, dhe unë që isha pjesë e asaj shkolle, pra që isha pjesë... Faleminderit. Shumë faleminderit. Së pari do të thëjë që poliglotizmi nuk ka të bëjë fare me diferencimin mes arsimit publik dhe privat. Sepse çdo shkollë, ose le të themi çdo metodë arsimimi, ka të paktën një gjuhë që është e detyruar e huaj. Nuk do të thotë që ti do mësosh tre gjuhë të huaja vetëm se shkon në shkollë private. Një gjuhë do mësosh të huaj. Së dyti, përsa i përket gjuhës huaj, përse në maturën shtetërore shkollat private duhet të japin provimin në nivelin B1 në anglisht dhe shkollat publike duhet të japin nivelin B2? A tregon kjo diferencim, le të themi, në arsim, pra që e bën privati më mirë se shteti? Niveli, me sa duket, nuk e tregon këtë gjë. Së dyti, për mësuesit që tha, ose për le të themi stafin pedagogjik, përsëri u referuat gjimnazeve, por duhet të kuptoni që nuk ka asnjë lloj incentive për stafin e huaj që të shkojë, le të themi, të shkojë të japim mësim gjimnaze. Ajo ku duhet të fokusoni është arsimi i lartë. Aty kemi dhe në shkollat publike dhe në shkollat private kemi staf ose staf pedagogjik të huaj, ku dhe unë vetë njoh personalisht dy që janë edukuar në SBA dhe japin mësim në Universitetin Politeknik të Tiranës dhe tek PSHN-ja. Pra, nuk ka asnjë lloj diferencimi i publik apo privat se çfarë mësuesi është tërheshti. Rroga që do të jepet është rrogë standarde e cila është deduktuar ose le të themi vendoset nga Ministria e Arsimit dhe nga politika ndryshme që kalon me VKM. Nuk ka të bëj fare ajo shkollë publike apo private. Dhe gjithashtu cilësia e shkollës publike, më thoni ju një shkollë private në të gjithë Shqipërinë që jep cilësi më të lartë arsimi se sa FSHN-ja në shkenca. Një shkollë, nuk ka asnjë shkollë dhe epoka që thonë që është shkolla më e mirë teknike, ata nuk japin as fizik, nuk japin as i deg të shkencave eksakte. Ata japin thjesht deg që kërkojnë nga industria. Pra në rastin e Shqipërisë jeni duke shkuar në drejtim gabuar sepse Shqipëria nuk është në një ekosistem tillë që është zhvilluar mjaftueshëm që të mund të bëjmë një krahasim të sakt në nivel të barabart me shkollave publike dhe private. Prandaj edhe un po i mshoj sistemit
të huaj të arsimit, sidomos atij europian në Benelux apo në Skandinavi dhe gjithashtu në SBA, sepse arsimi publik e ka vërtetuar që me një plan të sakt mund të shtysh shumë përpara. Atëherë përsëri, unë jam e mendimit që arsimi jo publik është më i mirë dhe bëhet më me cilësi se sa arsimi që bëhet në shkollat publike. E përmendët rastin e vendeve të Beneluxit apo e vendeve të Skandinavisë, të cilat kanë shkolla që janë publike dhe shkollat jo publike nuk i parapëlqejnë ose themi nuk janë fare atje. Dhe përqendrohen më shumë tek kjo pjesë, por ama ju edhe vetë përmendët që Shqipëria nuk është në ato nivele siç është Skandinavia. Për shembull, Skandinavia është pjesë shumë e zhvilluar dhe Shqipëria që të arrisë Skandinavinë do me miliona vite dritë. 50 vjet, po të kishim për 50 vjet. Do me miliona vite dritë dhe për këtë jam më së e bindur. Por ama ne jemi një vend që po zhvillohemi dhe jemi në zhvillim e sipër. Kështu që unë them se duhet t'japim dorë akoma zhvillimit dhe të arsimit jo publik. Ju përmendët rastet, për shembull për Ministrinë e Arsimit, jo që shkollat publike janë në krye të renditjes, janë lojtarët më të mirë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo raste të tilla. Atëherë a nuk bëhet fjalë ose a nuk jemi këtu në një nivel jo të barabartë? Për shembull, më bëri përshtypje argumenti juaj në lidhje me gjuhën, me nivelin B1 të anglishtes për shkollat jo publike në provimet e maturës dhe me nivelin B2 të anglishtes në shkollat publike në Shqipëri. Atëherë a nuk është një gabim i politikave arsimore që ndiqet në këtë rast? Domethënë, shkollat jo publike duhet të trajtohen në mënyrë të barabartë me shkollat të cilat janë publike, sepse shkollat jo publike shihen edhe me një sy tjetër, me një sy le të themi të keq, sepse janë ato shkolla në të cilat nxënësit marrin notën me anë të dhënjes së parave. Po kjo nuk justifikohet. Nëse unë dëshiroj që të ndjek një shkollë jo publike, atëherë këtë e bëj sepse kam dëshirë dhe sepse e shoh që atje kam më shumë mundësi në të cilat unë mund të zhvillohem. Faleminderit. Shumë faleminderit të dy liderave për debatin e zhvilluar. Tani është koha e jurist që të marrë vendimin e saj. Që i ftojmë në një kohë prej 7 minutash që juria të marrë vendimin. Po, tek pjesa është një dhomë aty. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë.
Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfeje mrekullitje të parë tan kanë krijuar shefi më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per questo volo. Super gol! Il gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfeje mrekullitje të parë tan kanë krijuar shefi më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per questo volo. Super gol! Il gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfeje mrekullitje të parë tan kanë krijuar shefi më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. We'll be right back.
signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scagati per Mistura! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rrekullitë të parë tanë kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë, prandaj unë jam anë. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scagati per Mistura! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rrekullitë të parë tanë kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam anë. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. Rikthyer sërish, tashmë juria është kthyer me një vendim, kështu që unë po ja lë fjalën juris që të bëjë çdo koment që ka, dhe më pas të japi edhe pikët për secilin ekip. Mirë, faleminderit shumë për pjesëmarrjen edhe për debatin. Ishte një debat i cili natyrisht na solli në vëmendje disa problematika me të cilat përballet shoqëria jon, siç është ajo që me shumë të drejtë në pjesën e parë debatit midis nacionalizmave dhe asaj se çfarë ndodh me zhvillimin e nacionalizmit, qoftë në argumentat pro, qoftë në argumentat kundër. Jam i bindur që shoqëria, një shoqëri e përgjegjshme, di të gjejë jo vetëm argumentat pro dhe argumentat kundër, por di të elaborojë ato në një frym tolerance. Ndërsa tek debati i dytë natyrisht ne pam të metat që përballet sistemi edukues në vend, sidomos ai publik, edhe me shumë të drejtë.
Nga njëra anë do doja të përgëzoja të dyja ekipet për pjesëmarrjen e tyre, ekipin e Korçës që ka ardhur nga larg, edhe ju faleminderit që keni marrë pjesë, edhe që jeni bashkuar qoftë edhe aktiviteteve të titullit Tirana Kryeqyteti Evropian i Rinjve. Do doja t'ju përgëzoja për pjesëmarrjen tuaj dhe t'ju jepja edhe një dy sugjerime. Është shumë e rëndësishme që ndërsa ne krijojmë dhe debatojmë me kundërshtarët, të bëhet një kombinim më i mirë i shkrimit dhe i leximit. Kjo është një gjë që juve duhet të jeni të përkushtuar për ta rregulluar në të ardhmen. Dhe kjo ka të bëjë me aftësitë e mirëfillta të leadershipit, ka të bëjë me aftësitë e mirëfillta të një debati konstruktiv kur në tryez keni një palë tjetër. Pra, jemi në rastin kur në tryez është një palë. Në rastin kur nuk është një palë dhe drejtohet një audiencë që nuk ju shikon, alternimi tregon edhe një herë një vëmendje të shtuar. Nga ana tjetër, tek debati i dytë do doja ta falenderoja shumë Odetën, Odeta. Ta falenderoja shumë për grindën që i dha debatit, për artikulimin, edhe më kujtua një pjesë. Holanda ka qenë një nga vendet e cila krijoi një veto kundrejt Shqipërisë për sa i përket çështjes integrimit në Bashkimin Evropian përpara se ne të merrnim statusin e vendit kandidat, dhe ajo kishte një politikë që quhej strikt por e drejtë. Kështu që të falenderoj sepse ishte strikt por isha e drejtë. Dhe këtë lloj protagonizmi uroj që të shërbejë edhe në të ardhmen, edhe është shumë e rëndësishme. Edhe për të vetmit djalë që kishit në debat, vura re që nuk ishte thjesht një numër, por ishte thjesht një person i cili argumentonte dhe jepte ekipit shtys. Kështu që shumë faleminderit për këtë pjesë. Ari Fulci është një skuadër që të gjithë përgjatë debateve, qoftë edhe gjyqtarët shtyhen shumë të gjykojnë sa më mirë dhe sa më drejt, që mos jenë invadiv të ke fundit. Vin nga një kultur nomade dhe kur nomadët bëhen bashk pastaj bëhen të fuqishëm, kështu që do t'i falenderoja zakonisht shumë për të gjithë inputet që i ka dhënë debatit për gjatë gjithë këtyre kohrave në Redebate, por jo vetëm aq, edhe më fali dashur Erti se janë disa sugjerime që duhen thënë, janë nga të parët që kanë shtyr funksionimin e debatit publik në vend, edhe kështu si shkoll i falenderoj zakonisht shumë. Nuk duhet harrojmë disa gjëra kyçe për ekipin që do të fitoj dhe për ekipin që do të vazhdoj sepse jemi në rang pikëzimi. Do të kërkoj Ari Fulcit që të qëndroj sepse është e dukshme që si tim qëndron goxha fort i ngjeshur dhe kjo është shumë e rëndësishme, po do doja që të kishim pak më shumë thjeshtësi në karakteristikat e tyre kundrejt debateve të ardhshme. Nuk e kam vetëm me këtë debat, po e kam edhe me debatet e ardhshme. Fryma dhe narracioni i të njerëzve të zgjuar dhe të ditur është edhe thjeshtësia dhe kjo është një karakteristik që duhet treguar. Dhe kjo është një gjë out of the box të themi, në mënyrë që ju të keni mundësi të shfaqni më të mirën tuaj, meqense unë gjithmonë e kam shprehur jo simpatin, por respektin për skuadrat të cilat me të vërtet duhen respektuar. Kështu që faleminderit, urimi ja besoj të japi rezultat. Faleminderit Ladi. Atëherë pa humbur kohë, shkojmë me 225 pikë për shkollën Themistokli Gërmenji për debatin e sotëm. Duhet të mbajmë parasysh që janë me një antar mangu dhe i bie që do të zbritej 25 pikë dhe totali i pikëve të grumbulluar është 200 pikë dhe për Ari Fulc 243 pikë. Suksesa. Shumë faleminderit për debatin e sotëm dhe do shihemi sërish. Shumë faleminderit.